Të nduar shikues, përshëndetje, jeni me edicionin e lajmeve të orës 11, këtu në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Policia Kosovës ka dhënë detaje shtesë rreth aksidentit të mbrëmshëm në hyrje të komunës së Shtimës, në të cilin humbën jetën 4 persona dhe 2 të tjerë u lënduan rënd. 4 viktimat e këtij aksidenti janë të moshave 21, 23, 39 dhe 37. Sipas policisë, deri tek aksidenti dyshohet se ka ardhur kur drejtuesi i njërës nga veturat ka humbur kontrollin dhe ka goditur 2 veturat të tjera që ishin duke lëvizur në drejtim të kundërt. Policia njofton se si pasojë aksidentit, lëndime trupore kanë pësuar dhe 2 persona të tjerë, të cilët janë dërguar në ÇKUK për tretman të më të tjeshëm. Kryetari i Kuvendit të Kosovës, Glauk Konjufca, ka shprehur ngushëllime për humbjen e 4 personave, 4 jetëve në aksidentin e mbrëmshëm. Ai tha se mbrëmë të gjithë u tronditën nga humbja e 4 personave në aksidentin tragjik. Ndërkohë Kuvendi i Kosovës, në prag të një vjetorit të agresionit rus në Ukrainë, ka mbajtur një minutë heshtje në nderim të viktimave të luftës. Në seancën e sotme po marrin pjesë edhe gazetarët nga Ukraina që janë strehuar në Kosovë. Viktimat e luftës që e humbën jetën. Ndërkohë në kuvendin sot shqyrton prej ligjin për ratifikimin e marrëveshjes për lëvizjen e lirë me letrë njoftime, atë për njohjen e kualifikimeve të arsimit të lartë në Ballkanin Perëndimor dhe atë për kualifikime profesionale të arritura në kuadër të procesit të Berlinit. Në mesin e pikave të rendit të ditës është edhe votimi i projekt rezolutës për adresimin e çështjes së rritjes së faturave të tatimit në pronë, shqyrtimi i raportit të Komisionit Hetimor Parlamentar lidhur me menaxhimin e krizës energjetike nga ana e qeverisë dhe shqyrtimi i propozimit të grupit parlamentar multietnik për shkarkimin e nën kryetarit të kuvendit Bekim Arifi. Kuvendi një ditë më parë nuk i dha mbështetje projekt ligjit për ratifikimin e marrëveshjes së kredisë për programin e financave publike dhe rritjes ekonomike ndërmjet Kosovës dhe fondit OPEC për zhvillim ndërkombëtar. Mungesa e kuorumit në seansa plenare tani më është bërë diçka e zakont. Për këtë shkak, mbi 60 pika të ndryshme në disa seansa kanë mbetur të papërmbyllura. Deputetët nga partia në pushtet thonë se e kanë marrë përsi për përgjegjësim për këto mungesa, derisa shtojnë se presin që pas 2 javësh të përafrojnë pikat nga seancat e kaluara. Nga opozita, ndërkohë, konsiderojnë se mospranija e deputetëve të shumicës parlamentare është pa përgjegjësi. Mospranie e ligjvënësve pozit në seanca plenare ka bërë që mbi 60 pika nga seancat e vitit të kaluar të mbesin të papërfunduara. Për këtë, deputetët e lëvizjesve të vendosjes shpresojnë se për 2 javë do t'i përfundojnë këto pika. Dhe e kemi marë përsi për përgjithsin, natyresht edhe vetë kritike. Është shumë e rëndësishme dhe që ka duhet në vazhdimësi të bëhet parasysh nga gjithë deputetet, pa dallim, pozit dhe opozit, është përkushtimi maksimal dhe qëndrimi në zonë gjatë gjithë kohës. Nga opozita, mungesën e kuorumit në seanca e quajnë kaos parlamentar. Kjo është një mazhoranse e shturur tashmë. Shumica duhet jetë nga mazhoranca dhe pikërisht ju e shënë që tashmë kemi dikur rrëth 70 pikat pa përmbyllura, pra projekt ligjit ndryshme, dokumentet ndryshme, raportet ndryshme nga viti kaluar dhe ne po hymë mujnë në 3 viti 2023 dhe 60 pika në ambesin nga viti kaluar që e ndës kam përfundu. Pra kjo degenerim, kjo kaos parlamentar vjen pikërisht nga levizat e të vendosin. Dy qështje, para shumica parlamentare ka tregu që kur nuk mundim levë të gjithë deputeteve, ndërsa qëndrimi jonë si aliansë është për marrëveshje ndërkombëtare, ne i kemi votu dhe besoj edhe tash do të votojmë. Nga LDK nuk janë prononcuar për këtë çështje. Ndërkohë, Instituti Demokratik i Kosovës ka kërkuar të rikthehet votimi elektronik në kuvendin e Kosovës dhe me këtë rast të bëjen publike votat individuale të deputeteve gjatë seancave. Pak ditë para takimit të nivelit të lartë në Bruxelles, nën kryetarja e PDK-s Vlora Qitaku tha se plani franko-gjerman nuk ka pikur nga qielli dhe se ai është produkt i negocimit të kryeministrit tash e 2 vjet. Përmes një postimi në rrjetin social Facebook, Qitaku thotë se kryeministri Kurti ka arritur suksesshëm që dialogun me Serbin nga marrëveshja politike ta kthejë në problem të sigurisë. Sipas asaj, të hënën kryeministri Kurti do të nënshkruaj marrëveshjen për armë pushim dhe jo ato finale me njohjen reciproke në qendër.
Ajo theksoi se Kurti po ashtu do ta nënshkruaj zotimin për ta vazhduar dialogun dhe për një dekad asociacionin apo zajednicën siç e quan të edikur, si dhe zotimin për t'i dhën kishës ortodokse serbe status politik. Në Kosovë ka 2 muaj që ka nisur identifikimi dhe regjistrimi i qenve me pronar. Agjencia Ushqimit dhe Veterinaris ka ftuar të gjithë qytetarët e Kosovës të cilat mbajnë qen që t'i regjistrojnë ata dhe t'i pajisin me mikroqip dhe dokumentacion, pasi të gjitha shërbimet ofrohen falas. Qenë si këta, shpesh i shohim të lirë në parqe, rrugë e po ashtu edhe në sheshe. Madje shumë shpesh nuk i dihet pronari tyre e si pasoj edhe në shumë raste, ata lihen lirshëm në rrugë duke bërë që të shtohet edhe më shumë numri i qenve endacak. Kështu thot Elza Ramadani nga Fondacioni për të drejtat e kafshëve. Si pas një raportit, një farë vlerësimit që ne si organizati kemi bon mendime në Fondacionit Kosovar për Shoqërit Civile, numri qanve i prafër, numri prafër të është 2926. Dhe të thëtë, po qka ka nëzirën pa ky studim mësë shumë të është edhe qështjet e burimit qanve ndacak. Dhe thëtë ku po vinë qanët ndacak në komunën e Prishtinës, po të thëtë edhe kjo vlenë edhe në komunë atjera dhe pse duhet bëhen studimet veçanta pasaj për komunë atjera. Të thëtë në komunën e Prishtinës qanët ndacak vinë prej qanëve me pronar. Në lidhje me regjistrimin e qenëve me pronar, ka muaj që Agjencia Ushqimit dhe Veterinaris ka nisur një projekt të identifikimit dhe regjistrimit e qenëve me mikroqip në 8 komuna. Lamir Thaçi, zëdhënës në AUV, bërit e ditur interesimin për regjistrim. Nga fillimit dhere me tani, janë rreth 4.000 qenë të cilët janë identifikuar dhe regjistruar nga praktikat veterinare, po shohim një disponim të mirë të mbajtësve të qenëve dhe mbi gjitha ta vetë janë përfitus nga ky projekt, sepse gjitha shërbimet shteti ka mundësuar t'i morin falas. Nga Agjencia Ushqimit dhe Veterinaris u kanë bërthirje të gjithë qytetarve që mbajnë qenë t'i pajisin me mikroqipa dhe dokumentacion mbi pronësin pasi ky është edhe obligim ligjor. Nga UV kanë bërë të ditur se pritet të ketë edhe inspektime të shtuara në teren. Kreu i OKB-s Antonio Guterres ka dënuar sulmin pushtimin fakt rus në Ukrainë, duke thënë se është fyerje për ndërgjegjen kolektive të botës në një takim të asamblesë së përgjithshme ku 60 vende antare pritën të miratojnë një rezolut, e cila kërkon paqe sa më parë. Kreu i OKB-s Antonio Guterres ka dënuar pushtimin rus në Ukrainë në prag të shënimit të një vjetorit që nga fillimi i luftës. Ai këtë konsideroi si shkelje kartës së Kombeve të Bashkuara dhe ligjit ndërkombëtar. Me tekste veçantë tha se është fyerje për ndërgjegjen kolektive të botës në një takim të asamblesë së përgjithshme. Ndërsa Kremlini ka drejtuar akuza drejt perëndimit se dëshiron të amposhtë Rusin me çdo kusht. Vasili Nebenzia, ambasadori Kremlinit në UKB, tha se SHBA dhe aleatet e saj ishin të përgatitur për të zhytur të gjithë botën e luftë. Presidenti Rus Vladimir Putin dërgoi deri në 200.000 ushtar në Ukrainë me 24 shkurt e vitit 2022 në pushtimin më të madh evropian që nga fillimi i luftës së dytë botërore. Lufta shkatruese Rusi-Ukrainë la të paktën 7.199 civil të vdekur dhe mijërat e tjerë të plagosur, sipas një vlerësimi të OKB-s. Ndërsa të dyja palët kanë humbur të paktën 100.000 ushtar, sipas vlerësimeve të ushtrisë amerikane. Pasojat e luftës detyruan edhe miliona refugjatë të kërkojnë strehim jashtë vendit, përderisa pretendimi i Putinit se i gjithë ky operacion i tij ishte i nevojshëm për të çmilitarizuar Ukrainën, një vend me lidhje historike me Rusinë, u hodh poshtë nga Ukraina dhe aleatet e saj, si një mashtrim për një sulm të paprovokuar. OKB-ja pritet të miratoj një rezolutë e re e cila thekson nevojën për të arritur sa më shpejt një paqe gjithëpërfshirëse, të drejtë dhe të qëndrueshme në Ukrainë, në përputhje me parimet e kartës së Kombeve të Bashkuara.
Me gjitha të kjo rezolute mbështetur nga 60 vende nuk është ligjerisht e detyrueshme, por që ka peshë politike, dhe se votimi saj pritet të bëhet e njëjtë mbrëmje në prag të përvjetorit të parë të pushtimit. Në një vjetorin e luftës në Ukrainë, përfaqësuesi i lartë për politikë të jashtme dhe siguri i BE-s, në fakt, Josep Borrell, tha se pushtimi rus ka nënvizuar dhe njëherë se vendet edhe njerëzit duhet të jenë të lirë të përcaktojnë të ardhmen e tyre. Revizionizmi agresiv i Rusisë dhe lëvizjet e saj më të gjera destabilizuese janë kërcënim global që prek Ballkanin Perëndimor dhe vendet e partneritetit lindor, ka thënë Borrell. Sipas tij, kanë vendosur që t'i përgjigjen pozitivisht kërkesës së Ukrainës për t'u antarësuar në BE dhe se po punojnë për të siguruar vënien para përgjegjësisë për krimet e luftës që ka kryer Rusia. BE, sipas tij, e ka bërë të qartë se është e gatshme t'i përgjigjet dëshirës për integrimin e Ballkanit Perëndimor, Ukrainës, Moldavisë dhe Gjeorgjisë në Bashkimin Evropian dhe se po punojnë shumë për ta bërë këtë qëllim realitet. Është vrarë një gazetar, një reporter televiziv dhe një vajzë 9 vjeçare në Orlando të Floridës në SBA. Nëna e vajzës dhe një tjetër gazetar u plagosën rënd, njoftojnë kështu autoritetet në Florida. Janë qelluar për vdekjen një reporter televiziv dhe një vajzë 9 vjeçare në periferitë Orlandos në Florida të SBA-s. Të plagosur mbeti një gazetar tjetër dhe nëna e vajzës. Nga po i njëti personi cili dyshohet edhe për një vrasje tjetër në të njëjtën ditë disa orë më parë, njoftojnë autoritetet e vendit. Dy gazetaret e televizionit Spectrum News 13 po mbulonin vrasjen e një gruaje në atë zonë mëngjesin e së mërkurës, kur i dyshuari adoleshent u kthye sipas policisë. Ndonse është e paqartë se ata kishin qenë në shënjestër. Sipas deklarimeve të policisë, i dyshuari në momentin e arrestimit kishte refuzuar të bashkëpunonte me policinë dhe se i njëjti ishte i armatosur. Pas ulmit ndaj gazetarve, 19 vjeçari Keith Moses kishte hyrë aty pranë në një shtëpi duke qelluar vajzën 9 vjeçare dhe nënën e saj. Ai ka një histori të gjatë kriminale, përfshir akuza për armë, sulme një armë vdekjeprurëse dhe vjedhje të rënda raportuan nga policia. Ndihmën e parë për viktimat e kishin ofruar kolegët e tyre gazetar, megjithatë kanali televiziv Spectrum 13 kishte vazhduar mbulueshmërinë televizive për publikun edhe pas njoftimit për ngjarjen e trishtueshme. Nëruar shikues, ishte kjo tëra që kishim përgatitur edhe për këtë edicion të lajmeve. Sigurisht për këto dhe informacionet më treja do të takohemi në edicion në rës 12. Faleminderit për vëmendje, miru pafshim.